Gjykata e Prishtinës ka lënë në burg edhe për një muaj tre të akuzuarit për vrasjen e Liridona Demajt, e cila humbi jetën tragjikisht pas një atentati që u inskenua si grabitje. I dyshuari kryesor i kësaj vrasje është bashkëshorti i saj Naim Mursili, ndërsa policia e Kosovës ka identifikuar edhe dy bashkëpunëtorë, Dorasin Granit Plava dhe Kushtrim Kokalla, pjesëtar i forcave të sigurisë të Kosovës. Të tre kanë hyrë në gjykatën themelore në Prishtinë larg syrit të mediave. Në seancë gjyqësore u paraqit edhe vëllai i Liridonës, por ai nuk u lejua të merrte pjesë. Përpara mediave u shpreh se beson tek drejtësia e Kosovës, ndërsa kërkoi zhvarrosjen sa më të shpejtë të trupit të motrës. Rivarrimi mendoj sa më shpejt është më lehtë për familjen tonë, edhe për të gjithë ata që janë të na, sepse shumica janë në mërgim, i kanë afatin shumë caktuar në shumë shkurt, edhe ata mendojnë se ka presë një rivarrim sa më të shpejt, më na lecu pak a shumë edhe dhimbin edhe Liridona, mos më meritu atë vend atje ku është, po marrë në vendin e vet. Duke dhënë detaje nga ngjarja makabre ku humbi jetën motra e tij Leonarda Demaj, tha se fëmijët ende nuk janë në dijeni se nëna i ka vdekur. Me fëmijët kem pas kontakt, sepse ka ardhur edhe shoqata sociale, i shpakon edhe ata, tha fëmia janë mirë, mos keni merak për ta. Ata nuk kanë telefon ne kështu me komunikuna me ta si janë të vogël. Kujdesin e tyre kanë gjyshja dhe gjyshrit. Fëmijët na kanë ardhur, na kanë vetë njëherë çu shpomendon ne asish ne aden për me marr fëmijët kështu. Te ne është gjendja katastrofale, janë shumë të mërzitur, fëmia nuk e kanë kuptuar hala që nana ka vdek. Për para gjykatës së Prishtinës, u mbajt edhe një protest simbolike kunder dhunës ndaj grave nga aktivistë të shoqërisë civile. Me pankarta nuk ka paqe, pasiguri aktivistët dënuan dhunën me bazë gjinore.